Kryetarë të fshatrave të komunës së Ferizajt adresuan para pushtetit lokal kërkesat dhe hallet që kanë banorët e vendbanimeve të ndryshme. Sipas kryetarit Muharrem Sfarça, ky takim me karakter informues u organizua për të pasur një pasqyrë më të detajuar për nevojat më të ngushtë të këtyre komuniteteve, realizimi së cilave varet nga mundësitë buxhetore të komunës. Buxhetet zakonisht janë buxhetet mundësive dhe jo buxhetet dëshirave. Ne kemi bërë përpjekje maksimale që ta bëjmë ndarjen proporcionale të investimeve buxhetore në bazë të numrit të taksapaguesve në ato zona. Prioriteti kemi kushtu gjerë më tani investimeve në përfshatra për parandalimin e migrimeve të brendshme të popullsisë nga fshati në qytet. Kemi realizuar investime shembullore, spaku në tri nga rrugët që i kemi përfunduar. Janë rrugë që mund të ilustrohen si shembull për tërë Kosovën. Por hallet e banorëve të fshatrave të Ferizajt janë të mëdha, prandaj kryetarët e fshatrave u ankuan se veprimi i komunës për zgjidhjen e tyre është i mangët. Ata njëkohësisht u shprehën pesimist edhe për vazhdimin e punës si kryetar fshatrash pa kompenzim financiar. Përgjithësisht ishin të mira me fjalë, mirë po, sa bën me vepra nuk e di. Deri tash nuk është intervenuar fshati në Monastirs. Fare, tash se sa intervenuar në vitin e ashmë, na nuk mujna me supozuas, nuk mujna me thonë që i bëhat ose s'bëhat. Edhe për pagesë, është thonë që i kanë mu kompenzu, keni mu pagu, edhe kur njerë kjo së është bëhat. Unë e ceka që krejt ta pagun me pare edhe në dy ditë mos me punu, lypin kompenzime prej kuvend komunal, nështë edhe bojkotojnë punën, se së është bëhat pagesa. E kryetorët e fshatnave, jesi një kategori, si në në një formë të mëshirës. Ato projekte me prioritet që kanë orë fshatin tonë, kanë orë bashkëpunim me kryetarë të nëndekve, cilat gjëra zotri Sfarça që a ide fort mirë i din. Soj përket bashkëpunimit mund të them që në hapin e parë në ndryqimin publik që e ka bo zotri Sfarça, ka bo ndarje selektive, mos tam direkt zotri Sfarça, po sigurisht komisioni për kacë, cilën e kanë formu këta. Unë nuk besoj fort që do të kryjnë këto probleme se që dy vite veç nuk u ponu. Se u bua tërë kjo takim, që ka mendoj? Po nuk e di, nështë ta për interesat tyri nuk për ditash. Nuk e di, sepse drejtorat që janë, unë kërkesë këmë po shumë, si në shëndetësi, nuk planohet punëtori që dy vite venjë është pa punëtorat në shkollë, edhe në arsim për mrej. Edhe që i shëndetësis që këmë kërkesa nuk janë ardhas njerë me po në vend gjare se shka. Në faktu, jemi të kërku. Përfaqësuesit e fshatrave u ankuan edhe për vështirësit e shfaqura gjatë procesit të zgjedhjeve të kryetarve, si dhe shqecimet për emërtimet e rrugve, për të cilat u tha se janë rreth 100 ankesa.